Partia Demokratike ka të bërë qartë qëndrimin e vetë, tu nuk ka për të ndërtuar në kurriz të drejtave dhe lirive themelore këtyre qytetarve, i bëj thirrje policisë shtetit të kthehet në shinat e ligjit dhe të luftoj kriminelet dhe të mos luftoj dhe dhunoj banorët, cili do prej punojësve të policisë që sot ka dhunuar banorët e Unazës Madhe, do të përballet dhe do të përgjigjet me ligjin. Edi Rama sigurisht që është në ditët e veta të fundit dhe është e pritshme që do të bëjë rezistencë duke përdorur policinë e shtetit kundër qytetarëve. Sot qytetarët janë bashkuar dhe unë jam i sigurt që në 11 maj do të marrë përgjigjen e merituar.